Bila, distributori më i madh në vend për plaka, parkete, hidrosanitare dhe mobilje, sjell traditën e saj të ndryshimit sezonal të stokut për këtë vit. Bila është kompania e vetme në vendin ton që aplikon këtë praktik të mirënjohur globale në këtë fushë të ekonomisë. I gjithë malli ekzistues do të nxjerret në ofertë për t'i lënë vendin modeleve dhe koleksioneve të reja. Kjo është mundësia më e mirë për të përfituar nga uljet për të gjithë ata klientë që planifikojnë këtë vit të zhvillojnë punime dhe mobilime në shtëpitë e tyre. Në respekt të traditës, po dhe si rrëdhoje kërkesave të shumta nga klientët, risjellim këtë korrik ofertën e ndryshimit sezonal stokut për vitin 2022. Oferta do jetë e vlefshme të gjitha showroom-et dhe magazinat Billa, ku çdo artikull do jetë në ofertë me çmimet absolutisht më të mira në vend. Oferta është e vlefshme nga data 15 deri në 21 korrik. Oferta do të zgjat vetëm 7 ditë në të gjitha showroom-et Billa. Duke i qëndruar besnik motos cilësia skapse të jetë shtrejnët, Billa tregon edhe këtë herë që mund të sjellë zgjidhjen më të mirë për mundësitë e çdo konsumatori.